Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi të gjithë dhe u rikthyem sërish Kastra Taksirat që ke të gjithë zemrat mbi kohë. Është ku i kam? Për ku i kemi vendosur? Mirëmëngjes. Tema me zemrat. Tema erdhe Kastra Zinzo. Mirëmëngjes, dashur, domun është një nga gjërat më të vështira për të marrë në studio është Kastra. Jo se nuk zgjohet në mëngjes, por që nuk i ka shumë për zemër biseda televizive domun. Këtë periudhë. Po, këtë periudhë në fakt është e vërtetë edhe unë si me shaka para se të hynim të thash që sot më bëtë armiq, më thonjza me shumë miqe dhe kolegë tan, sepse në një formë apo një tjetër në të gjithë të kryeministri quhen Kazan, po që vjen në të gjithë të çorb, në të gjithë të çorb mediatike në një lloj formë sa quhen Kazan, ne ftojmë njëri tjetrin dhe ne jemi në një lloj mënyre. Unë jam në një ridimensionim dhe temi kështu eksistencial të jetësime dhe kam preferuar që të rria pak largë, se në një mënyrë ose tjetër më kanë gjatur edhe pa në një vlerë shumë të madhe, ku aq më tepër një ditë si këto të sotmet, ku trampolimi, apo për të shkuar të dhënë një intervistë, apo për të folur, për të bërë dy pare mua bedë, dhe një media tjetër është thjesht një urë për tese fizike, sepse të gjithën këtë gjën mund ta bësh edhe vetë nga shtëpia, të gjithë ne jemi pronarë të një media, le të themi. Kush më shumë, kush më pak, aq më tepër në këtë çorbën prapë që një lajm merret dhe bëhet copy paste ashtu pastaj transmetohet. Gjithsesi, nuk i thuhet jo Enkel Demit. Por nuk i them, nuk i them jo Enkel Demit, aq më tepër në këtë periudhë që ne bëjmë gati 21 vjet që njihemi, 21-22. Më shumë rrezik. 22, po, që në fillimet e dhe si më thënë, nuk kemi një diferencë të madhe moshe, për këtë mos se do filloja fjalin që unë të njoh që kur isha i vogël më kështu. Unë kam qenë 16-17 vjet, edhe jeri nu në fakt edhe prandaj thotë që nuk kemi diferencë të madhe moshe don. E, se jeri. Dhe në të gjithë fazën Keldemi hynë të kata njerëzi që në të gjithë shkak pasojnë, të gjithë asaj që është jetë e ime sot, hynë të kata njerëzi që ka bërë një qasë të jetë pozitive dhe të mirë, rezatim mirë, të mirësie, kundrejt gjithë rrugëtimit tim jetësor. Pa vedije, pa dashur, pa në të gjithë këtë konjunkturën e madhe që ne e kryojmë dhe bëjmë për cilë fatet e se cilit, bëra një plus i bëjnë dy, edhe pa tjetë që të keli vulkanet, etna të shpërthej unë të keli dhe konsatë një gjithë. Jo, pa, fakt, Kastro ka qenë gjithmonë një artist i pazakont, një muzikant i pazakont, dhe shpesher dhe i quditshëm, dhe në fillimet e veta e kam paragjyku shumë. Në ka qenë njëri që paragjykoj. Unë e kam ndjek muzikën e Kastrën për tje shumë. Nuk mund ndjek është do të një gjë që nuk të pëlqen. Dhe më ka pëlqy gjithmonë shumë. Edhe për faktin, sepse unë kam një qunë, i cili her pasere më orientonte tek muzika e Kastro Zizës. Sam një, dhe, kjo është brezë. Personalisht, gjitha këngët e Kastrës si një, por, Gjinkalla, Asaj, dhe Hero, janë të preferuar të mija, sidomos Asaj. Ne si redaksi e dëgjojmë dhe lanë që e mërë pasere në emision, që këshu ke simpatizajnë të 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 gjitha këto, kënga më e vështirë që duhet kesh për zemër është Gjinkalla, do, sepse është... Shumë stil, shumë. Edhe në fakt njëri u kur i mendojme që dojmë të Gjinkalla, këshu edhe me që ishim prapë e ka jo retrospektiva e kujtime dhe gjëra dhe unë jam fix në një fazë që bëj këshu një loj rezume dhe 20 viteve të fundit, që nuk janë pak, unë bëjt 38 vjetë në maj dhe në kanë hypur këshu 2 vite pak para ato stresit e në dhaja, jetet e 20-ave që... Por, pas e kur këthej kohën pas, shoj që kam bërë shumë, në kuptimin shumë, jo profesionalisht, le të themi me ato nuk merëm, po se sa personalisht, apo njeriu gjithmonë duhet meret, apo të krijoj habitatin e dur dashuror, ta gjojmë, kundrejt asaj ndjesie dhe me që fësa jemi sot në Shoh Valentin, që ende na kanë gelur, edhe për pak kohë, sepse qoftë edhe dashuria është një koncept, është një ndjesi, është një formë procesimi kimik që nuk do ta ketë fort të gjatë, sepse vetë... Mirë, se ty nuk të ka munguar pjesë e dashurisë. Sa ke dhënë, sa ke marrë, unë kam shumë plot në anën e dashurisë, po pra, këtë po them që duhet krijojmë, pra njeriu në thelbin e gjithë gjës së saj, duke hequr gjithë njollat që do të lejë profesionalisht apo ideologjikisht në jetën e tij, mendoj që primare duhet të jetë ajo sfera që e rrethon, ajo që jep edhe merr kundrejt asaj sfere që ti e mirë është ta krijosh, ti të sa më solide dhe e mirë, dhe flas për fëmijët, për pra ata njerëzit që të rrethojnë. Ndoshta gjane çuditshme thënë nga njëri që nuk ka pas i fort jetë stabil, le të themi, të kjo ana, por
me të vërtet që nga me mosh gjëja, se sa edhe pasaj me ndjesit të fort të përgjegjësis. Kështu ishte dhe kjo punë e Gjinkallës. Kjo puna e jetës stabil të Kastros është dhe shpesherë kthej dhe në diskutim qytetit, dhe më thënë, sepse nga që ishim gjithë grupi pjanec, dhe më thënë, Kastros shkote i hap mandej, dhe më thënë, dhe gjithë ne pjanecet gjukonim Kastron, i cili ishte më pjanec e ne, dhe më kjo ishte gjithë ideja. Por, dhe, në qofë se ti do kishe një jetë stabil, unë kam përshtypjen se do ishte do ishe i muzikant tjetër. Mendoj se isha muzikant fare. Në mendjen tjetër je genial, domethënë, por do ta gjeje ndryshe. Nuk e di se sa do merresha me muzikë edhe me që se përbëjmë këshu një bisedë me tre psikologë. Jo, jo. Dhe të bëjmë një këshu një seancë post... Po përna shion biseda, përna shion biseda. Anonim për shëndetë, unë jam këtër biseda, 37 jetë, kam 2 jetë e 2 muaj që nuk kam prek alkohol. Seriozisht e ke? O, për ja, pra kështë e lemi mirë. Që kam 8 djetori 2019-ës. Unë nuk i numëroj më, dhe në regë. Mua më duhet i numëroj dhe pak, sepse për të dalë prapë të ka jo retrospektive një riu, ashtë më tepër në një moment që unë jam pa filtrat, se realitetit, sepse në alkohol ose në abuzime substancë, sigurisht që kishtë në i filtr, botën e she shumë dryshe. Dryshe. Dhe gati sa ndë njëherë edhe e justifikoj vetë ndë njëherë që kam qenë i dehur. Dhe kjo, jo për të sulmua realitetit më shumë se sa realitetit është veshur në një vërashtësi të madhe që... Ta një ka të shka në fakt që zdo dalje jote në fakt, Kastro, ose gjatë gjithë kohës dhe karierës tënde, ti bën buj, bën zhurm tek daljet e tua, tek pjesëmarrja në festivale je shumë ndryshe, vazhdon të jesh po ndryshe. Me qënë se jemi pak të këtë periudha ti vete thejshë, këtë 20 vjeçarën e fundit po e marrë dhe po e studioj dhe po e rikthej në një formë mesajë për jetën tënde. Po i tjerë vlerat edhe njërzit që ka kontribuar në atë që unë... Të ndalemi këtu, të ndalemi këtu. Personalisht në njofë që tek asketa, tek reporti. Pas ke shumë. E mirë po kajsh, e pa, a ishte 10 vjetë. Dajo Airi. O, Dajo, Dajo, e këvajshdoj të kemë unë në gjithë shumë dhe qante. Si kanë dikuar e se pashe edhe një status që ti ke realizuar, ke nëzirë për të një dhe dikim? Dajo, me Dajo në mënyrën më të cudishme, ta shi se Dajo është një personajë dhe ke që ti ishe më brënda, Dajo është personajë i kasketës që ti që hape shumë mirë bërë, se të unë shumë shpejt i lonë dhe kasketa special, po, me Dajo. Dajo ka indiferencë 20 vjeçare kundrejt me edhe është ai personajë i lindur në korë, që ai personajë popullor, letemi, rafur me si janë ato shprejt, me këtë dhe me atë, dhe është, si me thënë, alter ego ime, është pasyra ime popullore. Në momenti që më fruturoja metafizikisht kundrejt koncept ashtu, Dajo të shëmi, dhe mi, hajde pime i godraki, dhe ishte shojmë gjërat. Êshtë ajo gjë, nuk e di qëllimin e pyetjes, të dajë shumë shumë. Jo, e kisha të pisa, si ka kontribuar ajo tek ty, ti ke nxjerrë një postim që falë Airit më ka ndihmuar. Kontributet e njerëzve nuk bën, ajo kontributet e njerëzve... Po mirë, me që se ke bërë një postim, ka qënë special. Absolutisht, në rastin konkret, Dajo është kumbari i djalit tim, i Dantes, sepse realisht hynë të ka jo periud, Dante lindi në 3 majtë 2020-ës, edhe unë kam ca kujtime me vërtet shumë të qudish me luftarake, sa to që unë e kam shijuar, fakti që kam studiuar astrofizika, kam që gjithmonë këshu një hap fantastiko-shkensor kundrejt edhe këtyre gjërave që kam dodur, apo do ndodhin. Edhe isha shumë i lundur gjatë pandemisë, gjithë ishë në byllur, unë kësha mundë si dilja jashtë, edhe gjitha i gjithë që kisha para parë, kur isha i vogël, po ndodhe. Dhe sigurisht që nuk isha shumë i shqetsuar, sepse nuk ka në i gjithë vërtet të madhe për të shqetsuar. Nëse, ti ke i problem, do më thënë që... Unë ka shumë problem e këti. Pashdoj me seancë. Trur jotë është trur matematikë. Do më thënë, në shkencët eksakte, trur jotë ri mirë, ri rehatë. Ndërko, ka një pjesë tjetër, truri tënë që është tru rebel, tru poeti. Ti e njefë shumë mirë poezinë, do mënë ke... Duke si kur jeton gjithë kohës në një konflikt, në një luftë të brëndshme. Dhe të kryuar vetë, madje. Do mënë ndoshta është lojë dhe dinamika dhe apo forma e rritje si me që në vegjili dhe me që përflasim prapër retro, në momentit që jam e esu gjithë të kopëm vine dhe foto, audio apo dhe video që mendoj që kisha të humura, por ato që ndroga ndiku në një cep të trupit, edhe kel pas një analize, le temi, relativisht gjatë, mendoj që ndikim shumë të fort në atë që unë jam sot, është ka të bëj shumë fëmiria,
Unë jam rritur, unë jam lindur në Lushnjë dhe jam rritur në një provincë apo fshata që apo fshati që quhet Savër, ku ishte epiqendra e të gjithë, mund ta quajmë thonjse apo pa thonjse, një ajkë intelektuale të persekutuar në atë vend. Po, kanë qenë vend internimi, vend dhe mes komunizmit sa mbaj mend edhe mes shumë llojshmërie librave apo gjuhëve që tentoja ti mësoja ku me këta njerëz që ishin të internuar apo të gjithë fëmijëria ime kanë ndikuar në atë që pastaj është kjo ime e sotshme. Poezia në thelb është matematik, ke çdo gjë është matematik, çdo gjë është fizik. Poezia në thelb vjen pastaj si rezultati i raportit ekzistencial që kemi ne kundrejt natyrës apo parametrave hapsinor kohor që ne i kemi përcaktuar. Atë që ne i quajmë kohë, atë që ne i quajmë hapësirë. Në një moment të dytë apo në një realitet tjetër, siç edhe de facto është duke ndodhur ajo që quhet metavers, estetika, realiteti i ri që po krijojmë, konflikti, dhuna apo dhe poezia sigurisht do të derivojnë. Nuk po them që do të vdesin, por do të kthehen në atë që të gjithë e njohim si raporti 0 dhe 1-sh. Gjithë raporti apo shkrirja ekzistenciale që njeriu ka në atë që vazhdimisht kam vite që e them e quaj si pubertet kibernetik, në luftën më të madhe nuk do të jetë ndjesia poetike në ndërturën e asaj me që e morën lidhjen e trurit tim prej matematicieni, se sa shkrirja ekzistenciale që do t'i bëhet asaj që ne do t'a quajmë vetë jetë apo vdekje. Njeriu është në konturet e asaj që nesër pas nesër, duke qenë ne një hardisje lëvise, nesër pas nesër mund marrë informacionin tonë dhe kundrejt faktit që nuk njohim se çfarë ka pas vdekjes dhe faktit që duat jetojnë në përjetësi në 1200-ën, mendoj që do njerëzit do zgjedhin 1200 dhe nga ky moment në perceptimin e asaj që ne i quajmë jetë, zot, poezi, dashuri, urrëtie, do të bien tokë kundrejt një qenie të re. Unë nuk rresh së propaganduari, da nga da që gjithë kjo gjë mos jetë shumë e dhimbshme, sepse procesi sapo ka hyrë dhe është shumë i shpejtë. Dita është shumë e afërt ku secili prej nesh duke ndëtur në shtëpi do shesi trupat, më falë, do shesi, do prostituoj në mënyrë legale duke përdorur imazhin e vetë. Shumë njerëz që na shohin në tashi na kanë ëndër seksuale, një të paktë njëri, njëri që na sheh ka ëndër seksuale kelit. Po patjetër. Dhe në momentin që keli nuk i jepet dot fizikisht. Je fiks për Shën Valentin me këtë gjë. Në momentin që keli nuk i jepet dot fizikisht, do të vendosi kokorën, do vendosi çipin, do vendosi disa ndjesi nëpër trupin e vet, edhe do bëj dashuri me kelin, për vetëm nuk e di se sa do ta vendosë çmimin, po. Unë kam çmimin tim këtu, kjo do të thotë. Do të shnimet çmimia, do të thotë. Kota, kjo prisë është shumë interesante. Në fakt nuk është prostitucion virtual. Më fal Romina, pse ke vendosur çmimin? Po pra, ti të orientohemi te tabela e çmimeve. Je live mund ta thuash. Se mund të ketë ndonjë njerëz. E kam me kripto, 6 bitcoin e kam natën. Ai pas ka goxhado. Pas ka goxhado. 6 bitcoin, shoq, ti parasysh që nuk është stabil ky treg, kështu. Me që unë jam, unë jam pak më i moçëm, po rritë 5.5-a. Jo, jo. Jo, moshkëria. A përshë që ti eksperiencë. Se në dajt kjo pas e figura seksuale, pra, është një na fiziku, nga kjo dhe, që i ke atë rejtën e kemë të lartë në të tjerë. Robina më shpëto, bëj një pytje. Nëse, se cili mendoj që sa është në kotë i vendosi një të shmin vedës në një moment të dytë. Do e mendoj. Mirë, Castro, bravo. Shtiko, se cili nga ne ka një të shmin, ne kemi në një të shmin. Pa tjetër. Pa e karierës tënde. Edhe vetë seksi në një moment apo një tjetër. Okej. A mund ta bëj këtë pyetje? Dhe vetë dashuria që bën me gruan tënde është një lloj numri, është një lloj, po kjo ka një do një analizë më të madhe nëse dashuria me gruan quhet analizën të rekomandoj ta bësh mbasi. E kuptoj, edhe prandaj mora frymë të thellë. Kastro tani, gjatë gjithë karierës tënde, tekstet më të bukura i ke shkruar kur ke qenë i dehur apo kur ke qenë eksull? Nuk, shikon, në shkrim, në pen, le ta quajmë, nuk kam shkruar asnjëherë i dehur, ose ato herë që kam shkruar i dehur, të nesërmen e kam fshirë. Kjo ka ndodhur edhe në muzikë, edhe në shkrim. Ose ato materiali që i kam bërë në ndikimin e alkoolit, janë materiale më të dobta që unë kam bërë në jetë. Po prisja të kundërtën? Jo, nuk është, alkooli është një dje pak të bën pak më karizmatik, të mbush ca gjëra, sa për momentin një lloj euforie, por nuk është krijuar si mirë. Domethënë mund të ishte krijuar si mirë deri te dopja e dytë. Unë nuk kam qenë kontrollues i mirë që ta lija deri aty, kështu që binte. Por më esot se kur do të kesh qenë kur ke realizuar asaj?
Janë disa materiale se kur shofë edhe vërdal, shofë artist, këngëtar, pseudo artist, sepse ky vend është i mbushur me artist që thonë dhe marrin kohën e tyre në një ditë në 24 orë të tyre normale, unë habitem se sa shumë punë që kanë këta artistët tanë. Sepse, kur flasim për shumë për të bërë një këngë në studio, që duhen vite, shekuj, e gjëra. Ndërkohë që gjëja është shumë ndryshe, mendoj që edhe vetë të këngëtarë dhe artistët shkojnë tek herë në studio, hedhin zërin dhe kështu ikin, pra nuk marrin një kohë shumë të madhe. Kështu vjen dhe ky procesi në rastin konkret dhe të Asaj. Asaj në rastin konkret është një dedikim që unë i kam bërë mamit tim të ndjerë, në cilën kaluan disa vite, dhe erdhi në mënyrë të natyrshme për ta bërë në atë moment, sepse do jetuar në këtë vend, duke pas gjithë dhimbjen dhe frymëzimin e madh që kisha dhe në momentin që ajo ndroi jetë, nuk mund ta nxjerrja dot sepse në këtë vend otoj ky e shfrytëzoi këtë gjë në anë marketingut për të fituar më shumë kështu. Po gjithë këtë moment sepse të kishte marr malli për ta. Kishte marr malli sepse kam shumë të diela në rastin konkret për të qenë pak më komercial. Je diela ime në kalendar. Po, ajo ishte pak më komerciale, duke qenë edhe rutinën që njerëzit shkojnë në përvarrim, në përvarreza, kështu, por sigurisht që ka momente se që vërtet mbushem edhe qaj, edhe gjithë ajo, le të themi, dhimbja, apo mungesa që kisha me dhash një copës aty bashkë edhe me bashkë kompozitorin Gramo Skozeli, edhe ngeli, do më thënë, janë sa gjëra që të vinë, edhe jebë, ashtu ishte edhe Gjinkalla, ma më se Keli e njefë, ka shok Faba Slanin, tek studio aty dhe... Mu Gjinkalla më duket si ekuacion matematik. Në një lloj forme... Në një lloj forme ajo ashtu ka qënë, edhe sigurisht që unë nuk e prisja atë impact, Fabi, ortaku im, asaj kohë në studio, që po bënte dush të studio, të studio, të më dhe në bajo, në studios, dhe unë duke martë ato akordet e pare që del me Rob Dishan, këshu dhe që ishe shumë i lumtur. Gjinkalla me ndoj që është një copës e një thirje, sepse dhe Gjinkalla që do të dashëroj në vitin 2070, pavarësisht që përdoret, le temi, rëndom Gjinkalla. Ka pasë raste në momenti që më ka arë dhe gjithë gjëja përshkruar dhe jo vetëm për të pasur një rim, por edhe vetë Gjinkalla tani në momenti që e reflektoj, në momenti që e deskriptoj, si me thënë, e të shkodifikoj ato gjëra që unë kam shkruar, për të sa mënyrë e të shudisme shohë që kam 15 vitet që më kanë dollur nga 2007 deri tani e shkruar në atë këngë, ose ndoshta është një lojë subkonshës që bën edhe kryon një lojë autosugestioni që të gjitha të gjëra që kam bërun aty i qoj dhe i derivojnë atë gjëra që unë mendoj që realisht kanë dollur. Me gjithë është një copë që ashtu merdi dhe dashë dhe... Dhe vjen me Hero, bashkon Two Farms. Me Two Farms nuk jam i autorizuar që të flasë shumë. Ok, vetëm për përmëndje. Vetëm shumë pak, jo, në kuptimi ju se më vret njërë, jë më bë njëri, po fakti që janë dhe dy qunat tjerë do të preferoja që mos vija si ka, këtu ka marrë si kasë, dhe kur gjithë me qunat do vinë si me qunat për Two Farms. Po, me gjithë të vendosët prapë, do në të... Vendosëm të rikëthejemi, Kel, pas 20 vjetës, 21 vjetës që kemi nëzirë albumin tonë të parë, dhe letemi është 20 vjetëtori programacionit të top qëllë, mund të themi, nuk mos kemi këshu luftra në për... Dhe në të gjithë këtë leta që e gjithë të përmledhje vitesh, ne vendosëm që të bëjmë një rikëthim të grupi dhe të bëjmë edhe një koncert këtë verë, me këngët e vjetra të Two Farms dhe me një album të ri. Qunat nuk janë më gati gjithë shekulli e diçka si atëherë, qunat e kanë bërë shekullin dhe i kanë kaluar të tre, kush më shumë, kush jo rrugët tona për shumë vite ishin ndarë, qoftë edhe, le të themi, personalisht, po dhe profesionalisht gati të la njëri për i qunave reni është se o një studio legale, dhe më thënë, ka tjetër natyrë, totalisht edhe një ndër arsyet pse për shumë, u thashtë nuk do flasë, po një ndër arsyet për shumë që pse edhe dosim të bënim edhe me fëmijet ishe që për edhe qofte për qështi imazhi që nuk është shumë di që rrenin pas pak vitesh ta kemi edhe krye prokuror në vënd. Kështu që këto pas ta janë prap gjera konvencionale që një krye prokuror së të dalit këndoj. Në nese pas nese dhe mund të kemi krye ministrin e Kosovës ishë reper, dhe më nuk është në i gjë e madhe kjo punë. Se Membli Krasniqi nuk e fshin do të pjesën e vetë muzikore. Dhe më kam përshtypjen se të paktën në Shqipëri, pa dhe në Dardani, dhe më në njojnë në shumë. Po se kuptoj, Membli i shala dhe të bëhe sa më shpejt, për dhe fakti që dhe kemi shokë shumë të mirë, realisht është një pjesë atyre njërës dhe të rinjë që kanë energjinë e durë për të vrarë pak edhe një pjesë të vjetër të politikës kësovarë. Do në marri i natë, Albini thotë po kjo pëse bëri... Po, pra, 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 Kastro si baba, edhe si pianec, edhe jo si pianec, ka qenë një baba relativisht i sert, ose më shumë me atë shprejnë që bëni si
për ju mos bëni si, si është ajo gjëja. Mos bëni si them unë, jo si bëjun. Por një baba, tash unë nuk mund të flas dot për veten e gjëra, po mendoj që jam i baba i përgjeshëm, unë vi aktualisht tani për shumë vi nga çerdhja e çunit, la çerdhen, lashën në çunin çerdhe dhe kështu vazhdon dita ime. Ta përcaktoj me një fjalë, është baba i pranishëm. Jam baba i pranishëm, po, patjetër. Më thënë nuk është nga ata që hikën, do të thonë është gjithmonë. Si baba në mungesë, do të thonë shpenzon kohë me fëmijët. Nuk jam, po, patjetër. Madje madje këto kohë madje Dante më ka, ai është një ndër arsyet e ridimensionimit tim jetësor, dhe kur them ai, nëna e tij, Sara, do të thonë rreth i bubi, nuk do të harroj bubi është qeni, qeni që merrin ofertë, ora 1, dha dhe i fëmin, dha dhe i qenë, dha dhe i kise i qenin, bubi është histori tjetër, ti bubin do të mbash, më ndonë, më ndonë, më ndonë, dhe për keqë, më ndonë, më ndonë, ka qenë fast keqë, bubi, atë e se letë në shumë, jo, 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 bëjnë më te për zhurë njerëzit sa qenë, mos kime rrë. Po, dhe gjithë kjo gjë, ja, më kryoj dhe më futi, dhe harrova onda shi, më futi, më kryoj, dhe fëmijë, janë, pra, janë, shumë, se, me po, pakjet janë shumë i lundur të kjo jetë i me, e re, duhet, ja, bëj, zmejtë, me ndoj që gjitha jo gjë, ishte një kapitull që duhet, ishte gjitha jo gjë që unë të dhia këtu, nëse nuk do të ndryshoj asë një gjë jetësime që kam bërë dhe tani, se palesi si do ishte jeta ime, ose si do të isha fare gjallë, kështu që në me që jam në këto moment, kam mundësi që të kontribuoj pa fund të ka ta njëri që kam për rreth, nëse kam mundësi të bëj pak më shumë, do të bëj, nëse e bëj pak më shumë dhe nuk më kthehet mbrapsh ajo gjë që kam bërë më shumë, do njëherë do t'i pështyj atë gjë. Dhe nëse më kthehet mbrapsh, pështyj ato të pështyj më shumë dhe deri në momentin që gjithë ajo pështyj mos ndodhi më apo thjesht ta vulloj që ti një atmosferë ngrot për të akseptuar atë që unë bëj dhe bëj nga të dy palët, atëherë dhe unë do të jem. Kastro, që je energjik që në mëngjes kjo duket, po nuk e di si je me zërin që në mëngjes, sepse duaj që të më këndosh pak një refren të këngës asaj. Unë do ta kthej me një intervistë mikut tim Piro Çako në vitin 2000, në një intervistë ti në Shjak TV në Bajmënd, ku prezentuese, bashkë prezentuese, i bëri po të njëjtën pyetje. Kërkesë. Dhe i tha, "Lutë mund të këndosh ta ti ke bërë këngë?" Tha, "Ku të rru?" Tha, "Unë plot një pjesë." Pa jo, i tha Piro, "Nuk është po mëdhi, nuk." Realisht janë ciklesh me këto që na këndon pak studio. Po dhe jo, do të insistoj, dhe ajo insistoi, ajo insistonte kështu, si ty. Po të flet një vajzë që përveç se në rolin e moderatorës gazetares është dhe fan se asaj këngë. Dhe do të dëgjoj zërin tënd live. Një frazë të vogël. Dhe Piro i thot kësaj pas insistencë të fortë, i thot Piro, okay, paka shumë kjo ishte, i thot, me ca fjalë. Jo, që do të kërkojnë djesë, por nuk, asë një, kjo pjesë në akëndone i gjërë se si më kanë gjarë. Kjo është si puna. Projekte të reja? Po, shumë projekte të reja, më duhet se më mori natë me këtë gjënë. Jo, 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 jo. Po ta prea pritë. Do ma këndosh jashtë kamerave. Po ta jashtë kamerave, ta këndoj, këndoj bashkë. Po të them që unë nuk e qoj vetëm për këngëtarë dhe nuk kanë taksira shqiptarët në pikë të mëgjesit në gjojnë mua, duke... Dijo, që ty do të digjojnë sot ata, kjo është e sigurt. Do të thënë, sepse ne kemi ndarë mendjen që tani do të transmetojmë këngën asaj, do të thënë. Për një arsye të thjeshtë. E, po s'kemi një kitare, ta kishim. Jo, jo, ne do japim variantin zyrtarë. E, pra. Nuk e di ku po shkoj, qa po bëj, ende mu në këtë qytet. Hi e jo të më mundon edhe më prek, ma bën shpirtin sope qik. Është do fyty të një femre të shumë, do shta të shumë. Por nuk të njohë. Dom, dom. E pak fjallë kërë. Ka marë shumë. Ma mori, keli, pas e një forë shumë forë, dhe ende pas 27 vjetër është e onë. Kastro. E ujë po nua kjo pesha e madhe. Jo, me sa ere prezentojmë të këngë, të themi që kjo është se unë nuk jam për absolutizmin, sepse muzika shije. Dikujt mund t'i pëlqenjë një këngë, dikujt mund t'i pëlqenjë një këngë tjetë. Por kjo është një nga këngët më të bukra të muzikës shqiptare për gjithmonë. Dhe në këtë listë të këtyre këngëve, për shembull, mund të fusim fjala vjen këngë të Gjebres, mund të fusim këngën e Ferdinand Dedës, Fati i një shpresë në Marzi. Por ama kënga e saj qëndron pikërisht në një vend me këtë lloj sapo. Unë vlerësoj shumë dhe realisht edhe tash i përtej klisherave e thën nga ty këto, po ne këtë e themi sa herë transmetojmë sepse qoftë në radio ku punoj, qoftë në televizion ku punoj, luaj gjithmonë këngët e tua. Mundohem të luaj në një spektër sa më të gjerë,
sepse sidomos në paraqitjet e fundit ti je edhe problematik, je kundër dhunës ndaj grave, je kundër masakrës që po i bëjmë tokës në cilën jetojmë kështu me radhë dhe mundohem ta zgjedh, më pëlqen shumë sepse falte jam autori i sloganit burrat që rajnë grat janë legjena. Dhe guximi për ta thënë kështu Makedon ti, domethënë. Por pavarësisht se mundohem të zgjedh një spektër sa më të gjerë të muzikës tënde, që dhe njerëzit të të njohin në të gjithë përmasën tënde, harakate, prapë unë shkojtë asaj në fund fare. Sepse ti ja ke kushtu këngën nënës, po është kënga më e bukur e dashnisë që mund të bëj njeriu, domethënë. Dhe jam shumë krenar që të kom shok. Domethënë jam po krenar, kinë që të kam shok edhe prandaj ishte shumë kënaqësi ka sërish. Prandaj Alban Musa do marri studion në i kanë gjetë shumë hatri me mua sepse edhe me mua e kanë gjetë, por unë Albanin e kam shumë të ardhur, po shumë edhe edhe për faktin se unë sot jam e kam vënë lojë për gjithë këtë fond, domethënë. O, po prit morën nuk e kapëm, nuk u morën sot, është ditë e... Gjë më kiç se ka që nuk kam parë ndonjë. Çfarë keni me dekorin? Dekori është shumë i mirë. Me ty Castro flasim pastaj. Me Kelin nuk flas më. Kur? Si thuhet në këtë rast, gëzuar, shumë Valentina. Gëzuar. Po që mos bëhemi bastarde për ta paraqitur gjithë gjën. Është mirë që në mënyrë apo jo, kapitalistë apo jo, me që qarkullojnë triliona dollarë, qoftë në këto ditë, pse jo do të da. Mirë është që le të jenë të qarkullojnë. Edhe të bëjnë seks. Edhe të bëjnë patjetër. Shumë mirë shqiptarët bëjnë seks. Gëzuar shumë Valentini, po t'ia them edhe asaj se do marrin shumë inata ajo. Pra, thuaj. Tjetër, Sarës dhe thjesht si s'bën. Po, zemra të dua shumë edhe gëzuar gjithë. Dhe me kjo tregon që edhe ti e futur në rresht si ajo e di, ajo e di tani që është, jo, ajo e di që unë kam, jo për sforcë ndaj asaj, po kundrejt festës gjërave. Dhe me ka, ata të mitë kanë bledhur mendjen edhe kështu. Por ja, kështu. Po zemra do për pak do të bëj një dhuratë shumë. Unë përshëndes. Unë përshëndes veçanërisht ata që sot i kanë vjedhur lulet në Varezë. Po, kelos. Mi ka mërzitur lulet unë sot. Kesh Castro. Por, ama sot, pas pak, do dëgjojmë, ose do ndjekim një histori shumë të rallë, dashurie të një kolegu gazetar, po një shkrimtari të jashtëzakonshëm, që është Grigor Banushi, bashkë me Aca Banushin, do të tregojnë në pjesën e Albanit, dhe sfondi u kushtohet pikërisht atyre, jo mua, sepse unë nuk kam qaj historie dashurie të tregoj, por gjithsesi, kjo do jetë një nga pjesët më të bukra. Duhet kisha bërë dekor për Halloween për ty. A i të shkon. Mirë në rregull. Atëre, po e mbaroj me i këngë dashurie, po e mbyllim me Asaj dhe pas pak Alban Musa. Castro du fort.